dhe parashikimet ligjore gjithashtu lejojnë hapësirën për përfshirjen në listë edhe të produkteve të reja që mund të klasifikohen për etiketim, duke mbajtur të përgjithësuar produktet sipas listës së vendeve të bashkimit evropian. Aktualisht, legjislacioni në fushi nuk është në koherencë me standardet aktuale të etiketimit të energjisë për produktet me ndikim në energji të përcaktuara nga rregulloria e Bashkimit Evropian e vitit 2017, lidhur me etiketimin. Konformitetin e dokumenteve teknike shoqëruese të produkteve me ndikim në energji dhe ka ripërkufizuar klasat e energjisë së tyre. Me hyrjen në fushi të këtij ligji dhe akteve nën ligjore, furnizuesit dhe tregtarët e produkteve me ndikim në energji do të jenë të detyruar të përdorin etiketa që vlerësojnë performancën energjetike të këtyre produkteve në të njëjtën mënyrë dhe përmes të njëjtës metodologji që zbatohet sot në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, aty ku Shqipëria po punon për të bërë pjesë. Në këtë mënyrë, qytetarët shqiptar do të kenë mundësinë që të përzjedhin produktet me ndikim energjetik në të njëjtat kushte si çdo konsumator i vendeve të bashkimit evropian. Në një dimension më të gjerë, ky ligj do të përmirësojë ligjin aktual dhe do të harmonizojë masat kombëtare dhe legjislacionin në lidhje me informacionin e detyrueshëm mbi konsumin e energjisë për produkte me ndikim në energji dhe sistemin energjetik të vendit me përmbajtjen, mbrojtjen, formën e ofruar dhe sigurisht për konsumatorët për nivelin e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, ashtu siç e parashikon legjislacioni evropian. Në këtë drejtim, është e rëndësishme të theksojmë se ndryshimet në etiketat e energjisë në treg do të sjellin një shkallë krahasuese, një shkallë krahasuese të re për klasat e energjisë, duke përfshirë një gamë më të kufizuar, nga A deri në G, dhe që krijon më pak konfuzion për përdorusit fundor. Ndërkohë që deri në sot ka qenë A dhe ka pas A+, A2+, apo A3+. Kjo do të ndihmojë konsumatorët që të zgjedhin lehtësisht produktet që janë më eficiente në konsumin e energjisë. Nga ana tjetër, me këtë ligj të ri, synojmë që të përafrojmë jo vetëm kuadrin ligjor për etiketimin e performancës, por dhe të vijojmë të përforcojmë procesin e nisur tashmë për një epokë të re të përdorimit të energjisë elektrike, ku të gjithë të kontribuojmë për një mjedis më të pastër, një të ardhme më të qëndrueshme për brezat dhe padyshim duke u mbështetur nga përfitimet e drejtpërdrejta të kursimit energjetik. Projekti ligji është në përputhje të plotë me arritjen e objektivave kombëtar për eficiencën e energjisë, informimin e konsumatorit fundor dhe mbikëqyrjen e tregut të produkteve me ndikim në energji dhe është përgatitur në mbështetje të planit kombëtar për integrimin evropian në PKI-e 2020-2024. Edhe për këtë projekt ligj do t'ju ftoja që të votoni të gjithë bashku, gjë që e keni bërë dhe në përkomisione. Tani, në ndërkohë që mblidhemi këtu në sallën e parlamentit dhe që dëgjojmë njëri tjetrin, është për të ardhur keq tek dëgjojmë edhe kolege, zonja deputete, të cilat përdorin shprehje të rënda, të pajustifikuara. Kuptojmë nga një herë në gjak nxehtësie si për kur fillojmë dhe i drejtohemi njëri tjetrit me shprehje të rënda, apo që të bësh një fjalim, dhe fjalimi të përfshi brënda, fjalë, palaço lëqe, hajdutrë lëqe, etjerë, etjerë, kjo më duket pak e çuditshme, se janë si ato vraset me paramendim, kur ulenin dark në kompjuter dhe i shkruani këto fjalë. Me të vërtet, unë nuk e di se çfarë i transmetojmë fëmijëve që na ndjekin se jemi shumica prej nesh tu janë dhe nëna. Tani, nëse kjo është koha më e mirë apo më e keqe për shqiptarët ndërkombëtarisht, fatmirësisht nuk është në dorën e këtij grupi që ta vendosi, po është në dorën e shqiptarëve. Nëse shqiptarët janë djerë krenar të majtë dhe të djathtë që kryeministri i tyre i vizitoi në Athinë, dhe që salla u mbush plot me emigrantë që kanë vuajtur botë, këtë nuk e fshehni dot ju se është si puna e fshehjes së diellit me shosh. Dhe tani duhet përgatiteni shpirtërisht se do shikoni të njëjtin entuziazëm, ndoshta edhe më të madh në Milano për një javë
Do ta shikoni në Londër në datë 2 qershor dhe do ta shikoni më pas dhe në Myni dhe nuk do të ndalim dhe do ta vazhdojmë këtë tur të shqiptarëve se është detyrë e qeverisë shqiptare, por unë them që është detyrë e të gjithë deputetëve të Parlamentit shqiptar. Që t'i drejtohen diasporës ashtu siç duhet dhe që t'i bëjnë krenar për vendin e tyre. Dhe nuk e di çfarë mbani mend ju nga 2013-a, por sot kur ti i thua dikujt që e nga Shqipëria, i kthehet dhe thot, nga Shqipëria aty ku vinë të gjithë për turizëm, nga Maldivet e Europës, dhe jo çfarë thonin për ne në 2013-ën. Shumë faleminderit dhe votojeni ligjet po ju dukën. Ju njoftoj se janë regjistruar 3 diskutantë për të 2 pikat dhe më pas kalojmë në votim.